Përshëndetje gjithë kolegët e nderuar, në emër të kryesisë të klubit të futbollit Shkëndija ju dëshiroj mirëseardhjen në këtë takim me gazetar, takimin zyrtar para ndeshjes së parë kualifikuese në Liga Europa me ekipin e Aberdeenit nga Skocia. Për të ndarë gjitha çka pritet, me çfarë atmosfere Shkëndija e pret këtë përballje, gjithsesi ambicjet, tu kemi shefin e stafit teknik zotin Shpëtim Duro dhe futbollistin ndoshta për forcimin më të madh që ka ardhur në futbollin e Maqedonisë këtë merkato, Ferhan Hasani. Pas zgjatur shumë do jap fjalën profesorit Duro për të dhënë opinionin e tij. Rradh parë ju përshëndes të gjithëve për pjesëmarrjen. Siç dihet, nesër kemi takimin e parë me skuadrën e Aberdeenit. Sigurisht përballja është përballë kemi një skuadër që me mjaft vlera, akoma më shumë është përfaqësuese e futbollit skocez. Dhe sigurisht kemi punuar shumë për ta edhe kemi përgatitur që të dalim mirë dhe mjaft me pozitivitet në këtë takim. Japim fjalën Bubës. Përshëndetje të gjithëve. Dhe sa i përket ndeshjes me Aberdeenin, do të jetë një ndeshje e vështirë. Jemi të vetëdijshëm se me çfarë ekip për çfarë ekipi bëhet fjalë. Ne jemi të përgatitur maksimalisht për këtë ndeshje. Kemi punuar mirë gjatë gjithë këtyre stërvitjeve. Si tha edhe profesori, Aberdeeni është një ekip e mirë i cili ka treguar vlera dhe cilësitë në futbollin skocez, por ne do të japim më të mirën në këtë ndeshje dhe për të arritur qëllimet tona që kemi si ekip dhe si klub. Sigurisht që është një skuadër që thash përpara, është forca e dytë në kampionatin skocez dhe dihen vlerat. Qysh në momentin e hedhjes shortit kemi marrë shumë material, se mos edhe ndeshjeve të fundit, edhe ndeshjen e fundit miqësore që kanë zhvilluar para 3 ditësh. Miqtë e mi, shokët e mi që janë në Skocim kanë ndihmuar shumë. Është një skuadër që ka theksuar dhe ju tipike e futbollit skocez. Sigurisht që luan edhe me skuadër që luan me topat lartë, ashtat lartësi, por që kam parë është skuadër që luan edhe shumë mirë me topin. Ka lojtarë shumë të shpejtë, të zhdërvjellët, të mirë teknikisht. Para është një skuadër e alternuar. Ju më përpytë do në si do të përgjigjeni. Sigurisht, ne jemi skuadër që ne jemi sfidusi. Flasim duke patur parasysh çfarë kundërshtari kemi. Sepse nga paraqitja që thash është kundërshtar në mbi ne, për sa i përket vlerave. Në këto situata, pa tjetër që duhet jemi shumë të kujdeshëm që këtë kundërshtar gjatë gjithë kohës të mbajmë sa më larkë. Por të stonë, mbulojmë hapësirat në çdo kënd të fushës dhe duke patu parasysh hapësi dhe vlerët e disa lojtarëve që kemi, do mundonim të shfrytëzojmë hapësirat për ta goditur Aberdeenin. Pa tjetër, sepse kemi punuar, po jemi po thuaj 90% e kam vendosur, mund të keni ndryshim të vogël deri momentit të fundit nuk e kam vendosur. Sigurisht skuadrën e kam përgatitur, e kam qartë. Edhe këto dy prurit e reja që janë shumë cilësore, siç është Hasani dhe Besardi. Normalisht ka një minus, janë afruar shumë vonë. Buba për shumë 3-4 ditë stërvitje ka me skuadrën. Jo sa i ketë problemit aspekt fizik, por sigurisht ambientimit, edhe Ibrahimi ka pak më shumë sa ditë. Kjo është një pengesë, jo se nuk do të aktivizohen, por po të ishte koha më gjatë në dispozicion të skuadrës, akoma më mirë dhe ishte për skuadrën. Por përse për këtë formacionit, po thuaj e kam vendosur në kohën time. Sigurisht së bashku me Tuculin, Bubun dhe Besardin, edhe unë kam marrë shumë vonë në drejtimin e skuadrës, edhe unë 10 ditë kam, dhe
sinqerisht them që objektivi për mu, primar dhe skuadrë, është për edicionin e arshëm. Por, nuk do lëmë me njanë edhe teshin e me Aberdeenin. Shorti thash nuk ishte i favorshëm, por kjo s'do thotë që unë nuk kam besim ke skuadra ime. Sidomos me ardhjet e fundit të Hasanit dhe të Ibrahimit, skuadra sigurisht që është ngritur cilësisht dhe patjetër që edhe ke mua si trajner, por edhe ke opinioni e rrit besimin e skuadrës. Por ne do punojmë akoma më shumë krahas këtyre vlerave cilësore që kanë ardhur në skuadër. Ne na duan për kampionat do arrim të përforcohemi akoma më shumë me 2-3 lojtarë përsëri cilësor në reparte të ndryshme, që të jemi një skuadër më kompakte, më kompetitive dhe më autoritet në kampionat. Patjetër thash këto vlerë kanë rritur optimizmin, besimin në skuadër. E di se kam përgjegjësi të madhe, po kjo përgjegjësi është pak më ndryshe sepse kthehem në klubin tim të zemrës, kthehem në Shkëndi, në klubin ku kam filluar prej fëmirisë. Si që thash edhe më parë, do të jetë një ndeshje e vështirë me Aberdeenin, por nuk është një ndeshje të cilën nuk mund t'ja dalim. Unë jam shumë optimist dhe besoj në këtë tim, edhe besoj se në fund këtë përgjegjësi, këtë që do të kem të madhe, do t'a lë anash dhe të marrim atë çka e duam ne. Buba don e ka përgjegjësinë siç e kemi unë të gjithë tek Shkëndija, sepse ka investime, por kjo është vetëm një betejë, një ndeshje. Buba ka ardhur për afat gjatë, të unë të gjithë dhe futbolistët janë afruar, pra është objeksion edhe të ardhur kampionati i Shkëndijës. Mendoj se rezultati pozitiv për ne do të ishte të fitojmë ndeshjen dhe të mos pranojmë gol. Nga përgjegjësia, sigurisht, ashtu si që ju gjithë keni përgjegjësi në punën tuaj, pa tjetër që profesionit të ajnet është përgjegjësi në gjdo vënd, rikëthimi im të Shkëndija, në kam theksuar, është përgjegjësi shumë më e madhe, sepse është vlerësim i drejtuesve të klubit për punën që kam bërë. Pa tjetër, kjo është një ndeshje, futboli, 90 minuta, thash me një kundërshtar me vlera, përgjegjësia është e madhe, sigurisht, por unë me Bubën nuk kemi ardhur për një ndeshje, thash pak më parë, Buba ka 3-4 ditë që u bashku me skuadrën, unë kam 10 ditë. Unë s'kam marrë vetëm për këtë ndeshjen, kam ardhur për përgatit skuadrën kryesor për edicionin e arshëm. Unë theksova pak më parë, me ardhjen time do unë, janë 3 lojtarë që kanë ardhur, Cuculli, Hasani dhe Ibrahimi. Unë theksova pak më parë që koha ishte shumë e shpejtë, është vërtet shumë e drejtë pyetja do unë, ja do forcojmë skuadrën, sepse në pjesën ofensive, me thënë drejtën, kemi shumë lojtarë, kemi shumë solucione, por duhet të forcojmë skuadrën edhe në aspektin e mbrojtjes. Por koha ka qenë shumë e shkurtër, thashë 10 ditë, kështu që mbas këtyre ndeshjeve, sigurisht që me 2-3 futbollista cilësor, do ta forcojmë skuadrën në atë repartin, sidomos në repartin defensiv. Kurse për Kopçarje, e kam luks, e ki parasysh që në pjesën para kam shumë futbolist dhe mund të kem alternativës. Nuk e kam problem, nuk është. Cuculli është e vërtet që është mbrojtës i krahut majtë në shumë të në karierës ti, por unë kam një ide qartë që zëta shikoni në krahun e majtë, mund të luaj ndonjëherë për nevojat e skuadrës edhe mbrojtës i majtë, por kam projektu që ai do të luaj që në mbrojtës tek Shkëndija. E kam aplikuar edhe tek kur i kisha sezonin e kaluar tek Partizani dhe ka qenë shumë me vlera dhe shumë me rendiment në rolin e qendrëmbrojtësit. Pra ai është i projektuar nga ana ime në rolin e qendrëmbrojtësit. Unë kam natyrën e punës që lojtarët e ri i jap shumë besim. Nuk janë vetëm ato dy. Ka shumë futbollistë të ri që janë gatshëm gjatë kampionatit të kontribuojnë për Shkëndijën, si është Shpenda Sani, Taipi, Totre, janë Bojku, janë lojtarë që
sinqerisht u them që mund të aktivizohen pas një hezitim, po pa tjetër, skuadra tani ka nivel më të lartë nga ana e cilësisë, por rëndësishme që ata janë pjesë e skuadrës dhe janë pjesë aktive gjatë gjithë kampionatit. Duke parë parasysh çka kundërshtari kemi përballë, do të jemi realistë gjithë edhe ju dhe ne, edhe ambienti tifozët, parasysh tash ne do hyjmë me të japim maksimumin, tregojmë vlerat tona, për një rezultat pozitiv, por e thash pak më parë do të jemi duruar të kujdesshëm në çdo moment, në çdo minutë lojës, nga fillimi deri në fund. Edhe për ta mbyllë, do dini që e dini shumë mirë ju që Aberdeeni sot është në nivelin e Dacia si lutje dje me Renault. Nëse nuk ka pyetje tjetër, unë ju falenderoj që ishit pjesë e presë konferencës për t'ju dhënë disa informata. Skuadra Aberdeeni dikur rreth orës 15 sot arrin në Shkup, do vendoset në Hotelin Aleksandar Palas, në orën 19 do jetë stërvitja tyre. Ora 18:45 skuadra mysafire ka parapar seancë stërvitore. Sigurisht edhe 15 minuta të para mund të ndiqet edhe pres konferenca dhe stërvitja. Shkëndija sot në Filipi Dit do ushtrojë në orën 20. Dhe nesër ora 21:05 minuta urojmë të kemi fat dhe faleminderit.